Largimi i të rinjëve nga vendi dhe tarifat e larta doganore janë dy problemet më të mëdha që i theksoi kryetari i Këshillit të Investitorëve të Huaj, Stefan Peter. Ai u bëri thirrje drejtorëve të kompanive të huaja dhe të vendit që të mos presin të kalojnë zgjedhjet për të sjellë vendime, por të reagojnë më një herë dhe të sjellin vendime më një herë. And the second problem nga Maqedonia shpërngulen kuadrot, shpërngulen qytetarët, do të thotë se shpërngulet fuqia punëtore. Kjo mund të zgjidhet vetëm nëse punojmë me qeverinë dhe sektorin e biznesit. Maqedonia ka problem për shkak të kushteve të pavolitshme me doganat. Zëvendës kryeministja për çështje ekonomike Milla Carovska premtoi se do të gjejë zgjidhje për sjelljen e vendimit ligjor për tarifa doganore. Në takimin ka përfaqësues të drejtorisë së doganës dhe të ministrisë së financave, është e rëndësishme që të diskutohet. Kur të sillet zgjidhja ligjore, ajo do të mund të zbatohet për të gjitha palët e prekura dhe të jetë në favor të të gjitha palëve të prekura. Unë jam e bindur se brenda kësaj periudhe do të gjendet zgjidhje. Përndryshe, për zhvillimin e kompanive industriale në vend, nevojitet që të harmonizohet çmimorja me atë të Bashkimit Evropian. Sipas Odës Industriale, pranë lidhjes së odave ekonomike, Maqedonia ka çmime më të larta se çmimet e Bashkimit Evropian, me çka për shumë produkte paguhet tarifë më e lartë. Sipas Eurostatit, mbi 200.000 njerëz janë shpërngulur vitin e kaluar nga Ballkani në Bashkimin Evropian. Nga Maqedonia, shumica e qytetarëve janë shpërngulur në Gjermani, edhe atë 11.500.